Lënda qytetaria 3. Tema: Qyteti ynë, një vend ku njerëzit shpenzojnë para. Rezultatet e të nxënit shpjegon rëndësinë e parave për familjen dhe qytetin. Shpjegon rëndësinë që kanë taksat për jetën e një qyteti. Analizon mënyrat e ndryshme që përdorin njerëzit për të paguar për mallrat dhe shërbimet. Nxënës, sot do të mësoni për rëndësinë që kanë parat për një qytet dhe për mënyrat e ndryshme që përdorin njerëzit për të paguar gjërat që u nevojiten apo dëshirojnë. Parat janë të rëndësishme për njerëzit. Shumë kohë më parë, kur nuk ekzistonin parat, njerëzit shkëmbenin mallra me njëri tjetrin. Ndërsa sot, ne përdorim parat kur shkojmë në dyqan. Çfarë janë të ardhurat dhe pse na duhen parat? Nëse do të ishim në klas, mësuese do t'ua bënte këto dy pyetje. Atëherë, çfarë janë të ardhurat? Të ardhurat janë parat që njerëzit i fitojnë duke punuar. Pse na duhen? Parat na duhen për të plotësuar nevojat dhe dëshirat tona. Ne kemi folur për nevojat dhe dëshirat në orët e kaluara. Dhe mbani mend se çfarë janë nevojat dhe dëshirat. Nevojat janë diçka të domosdoshme për njeriu, ndërsa dëshirat janë thjesht dëshirat që ne do të dëshironim t'i kishim. Si mund të paguajmë? Ne mund të paguajmë me para në dorë, me çek, me kartë debiti, me kartë krediti, në mënyrë elektronike. Mendoj se keni dëgjuar për këto lloj pagesash. Si sigurojnë parat qytetit? Ata i sigurojnë parat me anë të taksave. Çfarë janë taksat? Njerëzit e bizneset i paguajnë taksa shtetit. Shteti i përdor për të paguar punonjësit. Si policët, zjarfiksit, mësuesit e të tjerë. Detyrë. Shikoni informacionet që jepen në tekst, mendimin e prindërve, plotësoni ushtrimet. Ju falenderoj për vëmendjen dhe ju uroj mësim të mbarë.